Mungesa e një strehe, pamundësia për të ushqyer dhe kushtet e vështira me të cilët jetojnë çdo ditë nëntë anëtarët e familjes Taragjini në Gram, tashmë kanë humbur shpresat e kësaj familje. Drama njerëzore bëhet akoma më e trisht kur familja Taragjini sot duhet të lëshojë dhe strehen ku ka qëndruar prej 7 vitesh. Shkak për këtë është bërë pamundësia për të paguar. Për sa vitesh jetoni në këtë banesë? 7 vjet. 7 vjet me këto kushte? Po. Po më përpara, ku keni jetuar? Në Taragjini. Pse jeni shkëput nga fshati dhe keni arsye? Me shkëputur se aty kemi qenë pa dritë, pa ujë, mia pa shkollë. Pak më përpara më thatë që banesa në cilën jetoni qira gjiu do ju nxjerrë. Po. Ku do shkoni? Sot, nuk e dim. Sot do e largohen nga kjo banesë? Po, mas dite. Po ku do shkosh tani? Se di. Familja Taragjini, e cila nuk din se ku do të orientohet fati saj, pretendim me serësirës dhe shpresës së vrarë.